Edhe dashur miq, jemi rikthyer sërish në studio, ashtu siç përmenda edhe në fillim të programit tonë, që sot do kemi një linje direkte nga Kumanova, më saktësisht nga komuna e Likovës, edhe më saktësisht pikërisht nga komuna me të parin e komunës së Likovës, kryetarin Erkan Arifi, i cili do na shpalos projektet e realizuara në infrastrukturë dhe sukseset që po vazhdojnë të rriten në komunën e Likovës. Dhe këtë linje të drejt për drejt na sjell kolegu ynë Fatlum Aqifi. Mirëmëngjesi Fatlum dhe faleminderit që po na bashkangjiteni në këtë mëngjes me kryetarin. Mirëmëngjes dhe përshëndetje për ju në studio, përshëndetje për të gjithë teleshikuesit tanë që në këtë çaste po na ndjekin. Atëherë siç paralajmëruat edhe ju kolegë e nderuar, jemi këtu sot për dallim nga Kumanova, pra jemi në rajonin e Kumanovës, por jemi në ambientet e komunës së Likovës, ku do të kemi kënaqësinë dhe rastin të bisedojmë me kreun e komunës së Likovës, zotëri Erkan Arifin. Këtu pranë me pra kam kryetarin e komunës, kryetar, faleminderit që pranuat ftesën për të qenë mysafiri ynë dhe mirëserat në emisionin tonë. Ju falenderoj nga zemra për mundësinë të cilën na jepni si televizion. Kryetar, po më bërko atëre, a mund të njoftoni shikuesit tanë se cilët janë të rejat e fundit dhe çka po punohet në komunën e Likovës aktualisht sa i përket infrastrukturës në këtë komunë? Duke pas parasysh se jemi edhe në stinën e dimrit, por aktivitetet infrastrukturore nuk i kemi ndalur duke pas parasysh nevojën e banorëve të komunës tonë dhe planin zhvillimor të cilën e kemi, edhe atë duke filluar nga kyçet në teren të ujësjellësit për tërë vendbanimet e komunës tonë, ku tash për momentin jemi të rrumbullaksuar me rrjete sekundare, me rezervoaret ekzistuese nga fshati Nikushtak deri në fshatin Llojan, si dhe filter stacioni dhe rezervoarin prej 1000 kubikësh të cilën e kemi afër fshatit Likovë, dhe prioritet është që ta kyçmi çdo shtëpi dhe një herë për gjithmonë ta rrumbullaksojmë këtë padrejësi shekullore për banorët e komunës tonë. Po ashtu në rrjetin e kanalizimeve fekale, në disa vendbanime, edhe atë nga fshati Llojan, fshati Vaksincë dhe gjithë në territorin e komunës tonë, kemi një parim, do të thotë, ku ata rrugica terciale, të cilët kanë mbetur pa kanalizime fekale, me vendim të Këshillit Komunal që ti përmbillmi, ku jemi edhe në proces, ku dua të potencoj se mbi 85% e vendbanimeve të komunës tonë janë të kyçur në rrjetet e kanalizimeve fekale, me shka rrumbullaksojmë një projekt të nevojshëm, të arsyeshëm për banorët e komunës së Likovës. Në rrugët lokale, jemi duke punuar në rrugën lokale, në fshatin Vaksincë, në mbretësi të fshatit Vaksincë, ku kemi rregulluar rrjetin e ujësjellësit, kanalizimet rreth parcelës së rrugës, skajore të mëdha në pjesën e djathtë të trotuarit, me çka duam të sigurojmë banorët, qytetarët, nxënësit të cilët lëvizin në atë pjesë të rrugës, dhe çka do e përfundojmë shumë shpejt atë pjesë të asfaltit. Po ashtu në fshatin Orizare janë duke u bërë punimet në rrugën kryesore prej te sheshi Ismetjas Shari në drejtim të lagjes së epërme, ku dhe përfunduam projektin e fazës së parë të lumit në fshatin Orizare dhe në fshatin Nikushtak, ku janë duke u zhvilluar punimet në pjesën e xhamisë së poshtme të rrugës, ku edhe ajo rrugë ka qenë mos e nevojshme. Po ashtu dua të theksoj se nga dita e djeshme arritëm që përsëri të lëshojmë në përdorim apo të fillojmë me punë qendra për fëmijë me aftësi të kufizuara në fshatin Orizare, ku kishte një pushim thuajse një vit dhe fal angazhimit të komunës së Likovës në bashkëpunim me institucionet e tjera, me shoqata të ndryshme të licencuara jo qeveritare, arritëm që ta lëshojmë në përdorim përsëri dhe dha Zoti që asnjëherë mos të mbyllet ai institucion i cili është tepër i nevojshëm për të gjithë fëmijët e komunës së Likovës, të cilët kanë nevojë për trajtime në atë qendër.
Po ashtu në komunën tonë tash për momentin ekzistojnë edhe 2 qerdhe dhe në bazë të planit tonë zhvillimor kemi kërkuar që edhe projekti i qerdhës në mes të 2 fshatrave, Vaksnicë dhe Llojan, të ndërtohet, me çka kemi aplikuar në për institucione të ndryshme që edhe në atë vend të ndërtojmë një qerdhe që banorët e fshatrave Llojan dhe Vaksnicë të kenë më afër atë objekt për t'i kryer shërbimet e përditshme për fëmijët e tyre. Në sferën e arsimit kemi renovuar disa shkolla, edhe atë lirjen e shkollave në fshatin Mateq, në shkollën fillore komunale Kultura, në shkollën fillore komunale periferike 5 tetori në fshatin Ropalc, në fshatin Slupçan, në shkollën fillore komunale Faik Konica, dhe në shkollat e tjera në bazë të nevojave të përditshme është intervenuar dhe kushtet, standardet e shkollave të tona në fshatrat fushor janë me standarde dhe kushte sa më të mira, ndërsa në shkollën e mesme komunale, Ismet Jashari, ku në atë shkollë mësohet me një ndërrim, mësohet me një sistem kabinetik, dhe kemi edhe drejtimin e mjekësisë apo drejtimin për motër medicinale që rrallë herë përmendet në për komunat rurale, po falë angazhimit të gjithë profesorëve të menaxhmentit të shkollës dhe lirisht mund të them të komunës së Likovës, arritëm që ajo shkollë të jetë një ndër shkollat më të mira dhe të ranguara nga Ministria e Arsimit për kualitet dhe cilësi në procesin edukativ arsimor. Kur jemi këtu kryetar të shkolla e mesme medicinës, sa ka ngjall interesim nga ana e nxënësve dhe qytetarëve tuaj ky drejtim? Sa është interesi? Interesi është i jashtëzakonshëm për arsye se është shkollë profesionale dhe të gjitha paralelet të dedikuara për këtë drejtim janë në maksimum të numrit të nxënësve me një rezultat 5.00 në bazë të kritereve të cilët i ka Ministria e Arsimit dhe shkolla dhe punohet në sistem kabinetik, shfrytëzohet shtëpia e shëndetit në fshatin Likov për praktik dhe spitali në qytetin e Kumanovës, ku shkolla ka të lidhur marrëveshje me këta institucione, dhe të gjitha ata prindër, të gjitha ata nxënës janë tepër të kënaqur me dinamikën e zhvillimit të procesit edukativ arsimor në këtë drejtim, në këtë shkollë. Kur jemi te arsimimi, kryetar, dihet se është në përfundim e sipër apo në përpunim e sipër sallë e sportit në Llojan. Në mes fshatrave Llojan e Vaksnicë, ku kanë arritur punimet, kur presim hapjen e kësaj sallë të sportit? Duke pas parasysh se komuna e Likovës është aplikues ndër te Ministria e Arsimit dhe të gjitha dokumentacionin e nevojshme ka të dorëzuar e ka të përgatitur, dhe në bazë të planit dinamik që kishmi të parapar për atë sallë dhe në bazë të ndodhive që ndodhen me zjarret në Koçan, në komunën e Koçanit, ku pastaj drejtoria për menaxhim me kriza e obligoi Ministrinë e Arsimit që në çdo sallë të sportit patjetër të ketë edhe dyert të tjera për rastet e jashtëzakonshme të emergjencës, dhe kështu dash që ndërhihet në projekt të bëhen plotësim ndryshim i projektit dhe të jipet prapë leje ndërtimit që të vazhdohet me punë. Javën e kaluar kishmi një takim koordinues me përfaqësuesit e Ministrisë së Arsimit dhe besoj që nga java e ardhshme do të shpejtohen punimet dhe një ditë më herët nxënësit e asaj shkolle ta shfrytëzojnë atë sallë për arsye që ka qenë tepër e nevojshme që në ata 2 vendbanime, Vaksnicë dhe Llojan, ata nxënës të shijojnë një sallë për kushtet e sportit. Kryetar, kisha dashur më kthy edhe një herë tek përmendëm herët projektin, një ndër projektin më kapital dhe historik, kisha më thonë projektin e Ujësjellësit. E përmendet se nga Llojani deri në Kushtak më veç se gypi kryesor është instaluar. Po cilët fshatra a janë instaluar në tërë fshatrat apo ka mbetur ndonjë fshat jashtë kësaj këtij rrjedhit të Ujësjellësit?
Ka mbetur fshati Ropallc dhe fshati Jopaj, edhe pse komuna e Likovës ka përgatitur projektet kryesore, ka dhënë leje të ndërtimit, ka aplikuar deri te Ministria e Ambientit Jetësor në bazë të konkursit që kishte përmjetet nga banka botërore të linjes kreditore prej 50 milion eurosh të siguruara nga Ministria e Ambientit Jetësor, dhe ne si komunë jemi përfitues të atyre mjeteve në vlerë prej 950.000 euro për të dy fshatrat, por në aspekt administrativ e tërë kompetenca është e Ministrisë së Ambientit Jetësor, me shka ata do t'i procesojnë ato projekte, t'i administrojnë, të lidhin kontrata me operator ekonomik dhe të vazhdojnë apo të fillojnë punimet. Me çka shfrytëzoj edhe televizionin e juaj që të apeloj deri te Ministria e Ambientit Jetësor që një ditë më herët ta shpejtojnë procedurën administrative për të lidhur kontratë me operator ekonomik dhe të fillohet me punë, për arsye se bëhet fjalë për sende elementare, për ujë të pishëm. Dhe falë Zotit që kemi arritur deri në këtë pikë, që një herë për gjithmonë ta rrumbullaksojmë tërë komunën e Likovës dhe të mos bisedojmë për këtë temë e cila është thuajse e tepruar nga të gjithë institucionet. Kryetar, ditëve të fundit keni bërë apele edhe për pagesën e tatimit të pronës. Sa është niveli i qytetarëve në komunën tuaj dhe sa paguhet tatimi i pronës? Ne si komunë rurale, por besoj se të gjitha komunat në nivel të Republikës së Maqedonisë së Veriut, sidomos komunat rurale, ndjeshen me probleme të ndryshme rreth menaxhimit të tatimit në pronë, të taksave komunale dhe të gjitha obligimeve të tjera ligjore nga personat fizik dhe juridik. Andaj unë kërkoj dhe apeloj të gjithë personat fizik dhe juridik pikëspari që të nxjerrin leje të ndërtimit në komunën e Likovës për të gjitha objektet të cilët ata i ndërtojnë. Ajo është parsore, parimore dhe patjetërsueshme për të pasur një plan të detajuar urbanistik, me çka do orientohemi në bazë të akteve të përgjithshme urbanistike dhe planeve urbanistike për fshat. Dhe pjesa tjetër rreth tatimit në pronë, ku shumë banor të komunës tonë nuk i kanë kryer obligimet rreth pagesave tatimore dhe ne si komunë jemi detyruar që të lishojmë akt vendimet dhe të lishojmë vërejtjet të cilët janë të parapara në bazë të ligjeve në fuqi, ku ne jemi të obligueshëm si institucion në rast të mos pagesave nga personat fizik apo juridik të marrëmi hapa të tjerë ligjor. Andaj kërkoj nga të gjithë banorët e komunës tonë, të gjithë ata të cilët kanë obligime ndaj komunës së Likovës, të krijen një ditë më herët për arsye se do pasojnë procedurat e tjera përmbaruese në bazë të ligjeve në fuqi. Kryetar, në kuadër të komunës suaj janë themeluar dhe ekzistojnë tashmë dhe veprojnë njëkohësisht edhe ndërmarrjet publike. Si po funksionojnë ato? A jeni të kënaqur nga funksionimi i tyre? Për fat të mirë, fatlom, unë faleminderoj të gjithë drejtorat e shkollave fillore, drejtorin e shkollës mesme, drejtoreshën e Qerdhës dhe drejtorët e dy ndërmarrjeve komunale, të cilët menaxhojnë në mënyrën më të mirë të mundshme, për arsye se asnjë institucion i joni nuk ka borxhe të cilët janë në përmbarim, janë në ekzekutim nga ana e përmbaruesve, por kanë obligime të përditshme, të cilët janë të kohës, të momentit, ndërsa borxhe këta institucione nuk kanë asnjë denor në asnjë institucion tjetër. Çka rrallëherë këtë e kenë nëpër komunat e tjera. Po ashtu edhe ne si komunë, si institucion, përveç se borxheve rrjedhëse të cilët i kemi, obligimeve rrjedhëse të cilët i kemi, nuk kemi obligime dhe nuk kemi akte të plotfuqishme të përmbarimit.
me çka jam faleminderues nga të gjithë menaxhmentet për këtë drejtim të institucioneve në mënyrën më të mirë të mundshme. Ne kemi dy ndërmarrje, edhe atë ndërmarrjen për pastrim dhe gjelbrim, dhe kemi ndërmarrjen tjetër të themeluar për ujësjes dhe kanalizim. Dhe kështu që në bazë të kompetencave të tyre ushtrojnë veprimtarinë të cilën e kanë çdo ditë. Kryetar, pas gjithë këtyre aktivitete që përmendet, sigurisht se mjaft aktiv jeni si komunë dhe sa i përket të sferës së kulturës, me që kemi edhe shtëpinë e kulturës në Mateq, një objekt i ri, një objekt plot, me thonë shprejes për këtë komunë, për të rinjtë e kësaj komune, cilët janë aktivitetet e fundit dhe cilët aktivitete i parashikni të zhvilloni në atë institucion kulturor? Rrallë herë shihet që një komunë rurale të ketë edhe shtëpi të kulturës. Falë angazhimit të administratës komunale dhe të gjithëve, arritëm që ta përfundojmë atë projekt kapital në interes të banorëve të komunës tonë, dhe sot ai objekt shfrytëzohet nga të gjithë shoqëritë kulturore artistike, nga të gjithë artistët, nga të gjithë dashamirët e artit, sportit, kulturës, edhe në atë objekt kemi ndarë edhe zyret me vendim të Këshillit Komunal për të gjithë ata që mirën me kulturë, me art dhe sport. Dhe kështu ai objekt është në shërbim të gjithëve, edhe salla për kulturë, salla për simpoziume të ndryshme dhe për shfaqje të ndryshme, është në disponim të të gjithë shoqatave të ndryshme kulturore, të gjithë artistëve të cilët kërkojnë që të shfrytëzojnë atë sallë, pa pagesë, me të vetmin qëllim që edhe më shumë t'i motivojmë dhe t'i nxjismi në mënyrën më të mirë profesionale. Ne në komunën e Likovës kemi edhe shoqërinë kulturore artistike Jetë e Re, ku edhe ata e shfrytëzojnë atë objekt gjatë ushtrimeve të ndryshme dhe aktiviteteve të ndryshme. Kemi korrin komunal dhe të gjithë artistët të cilët kanë nevojë për atë hapësirë. Por ne si komunë mendoj që kishmi një takim me Ministrin e Kulturës dhe kërkuam që ai objekt të hyjë në kategorinë e parë, të jetë objekt për kulturë nacionale dhe të financohet me buxhet të Ministrisë së Kulturës dhe Qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut, si çdo objekt kulturor i cili i plotson kushtet. Objekti jonë i plotson kushtet, është mbi 420 ulse, ka sallën për simpoziume, ka veshtorët e parapara për të digjinit, ka zyret adekuate, ka korridorin e nevojshëm, ka edhe gjithçka tjetër si mjet që nevojitet për shtëpinë e kulturës. Shpresoj që Ministria e Kulturës të na përgjigjet pozitivisht dhe një herë për gjithmonë të marrë frymën institucionale në nivel më të lartë ai objekt. Kryetar, me që jemi edhe në muajin e shenjtë të Ramazanit, kemi parë se jeni mjaft aktiv edhe në aktivitetet që i përket muajit të shenjtë të Ramazanit. Bashkëpunim keni me shoqatat e këtushme, a mund na njoftoni se cili është bashkëpunimi juaj dhe sa po ju ndihmoni qytetarëve në këtë aspekt, sa i përket aspektit human e kam fjalë. Duke pas parasysh se muaji i Ramazanit është edhe muaji i mëshirës, muaji i unitetit, muaji i sakrificës dhe muaji i cili na obligon dhe na detyron që ta shtrihemi dorën njëri tjetrit. Ne si komunë me vendim të Këshillit Komunal kemi të lidhur marrëveshje me shumë shoqata të ndryshme të cilët janë sociale, janë bëmirëse, dhe një ndër ato është edhe Forumi Rinor Islam, ku zhvillojmë iftarin tradicional në nivel komunal dhe atë iftar e bëjmë me të vetmin qëllim, së bashku me Forumin Rinor Islam, prapë them, që të unifikohemi edhe më shumë, të takohemi sa më shumë dhe të vazhdojmë për punë të hajrit, për punë të mira bashkarisht. Po ashtu edhe me shoqatën humanitare Vllaznia, zhvillojmë aktivitete të ndryshme ku bëjmë shpërndarjen e pakove për muajin e shenjtë të Ramazanit,
si edhe me shoqatën Kalliri i Mirësisë, dhe me të gjitha shoqatat jo qeveritare në nivel komunal, në çdo fshat, ku kemi aktivitete të përbashkëta për këtë muaj të shenjtë. Këto edhe kritë për në fund mos të harrojmë e la manësh pak edhe sportin, sa i përket aktiviteteve sportive, sa i përket sferës së sportit, komuna e Likovës si qëndron në këtë aspekt? Sa i përket sportit, ne kemi të themeluar ligën e futbollit në komunën e Likovës dhe të gjitha klubet futbollistike në nivel komunal të cilët janë të regjistruara, janë aktive dhe ne si komunë në bazë të programit tonë vjetor, të cilët e kemi të aprovuar në Këshillin Komunal, i ndihmojmë në aspekt financiar me ato mundësi të cilët i kemi në bazë të vendimit të Këshillit Komunal dhe në çdo kohë mundohemi që të jemi krau i gjatë të tyre për të gjitha aktivitetet sportive të cilat i kanë edhe në komunën të Likovës, por edhe jashtë komunës tonë. Sa i përket stadiumeve, investimeve? Sa i përket stadiumeve, stadiumi në Slupçan, i cili u rrumbullaksua dhe jemi në fazën e përgatitjes pjesës së dytë të projektit për tribunat, për ulset, që shikuesit dhe ata të cilët e përcjellin një lojë të futbollit të kenë kushte sa më të mira. Stadiumi në fshatin Opaj, ku toka është e regjistruar për sport dhe rekreacion, ndërsa për stadiumet e tjera jemi në procedurë sipër të përgatitjes së dokumentacionit teknik dhe dhënies së lejeve të ndërtimit, që pastaj të aplikojmë në për institucionet e tjera për të siguruar mjete financiare. Faleminderit kryetar, unë kaq kisha, nëse kemi harruar diçka lirisht mund të shtoni. Faleminderit shumë. Gjithashtu dua të përmendi edhe një pjesë të lumit në fshatin Slupçan, ku e përfunduam në bashkëpunim me UNDP-n dhe me ambasadën zvicerane, edhe jemi në pritje të aprovimit të 4 projekteve nga ambasadat e ndryshme në nivel të Republikës së Maqedonisë së Veriut, ku kemi aplikuar në për ambasada me letër interesi, ku jemi takuar me ambasadorët dhe shpresoj që do na përgjigjen pozitivisht. Shpresojmë dhe urojmë suksese. Faleminderit shumë. Faleminderit për bisedën. Atëherë të nderuar shikuesë, ishte kjo biseda pra me kryetarin e komunës së Likovës, zotëri Erkan Arifin. Shpresoj të keni mbetur të kënaqur dhe sadopaku informuar me të rejet e fundit në këtë komunë. Studio linja për ju dhe mirupafshim deri në takimet e radhës. Faleminderit Fatlum shumë, gjithashtu falenderojmë edhe kryetarin e komunës, i cili ndau kohë në këtë mëngjes për programin tonë për të na shpalosur të gjitha informacionet e komunës së Likovës, zhvillimi rural të kësaj komune dhe të gjitha projektet që janë realizuar deri më tani.